Ndërruar të shkuar, selamu alaikum. Në këtë seri emisionesh kemi folur dhe trajtuar për shumë vepra të urryera. Përderisa këto vepra janë të urryera, edhe Allahu mund të jetë i hidhuruar me ata persona që i bëjnë këto vepra të urryera. Pikërisht për mënyrën se si të mbrohemi nga hidhërimi i Allahut, inshallah do të flasim sonte me Hoxha Agim Bekir. Hoxh, selamu alaikum dhe mirë se ardhët. Aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuh, mersi u gjej. Atëherë Hoxh, kë është emisioni fundit nga seria e vepra të urryera dhe në këtë seri emisionesh kemi folur për shumë vepra të ndryshme të cilat janë të urryera. Por këto vepra të urryera, a e bëjnë Allahun të hidhruar, a hidhrohet Allahu me ata persona që i bëjnë këto vepra të urryera? Është një nga cilësitë e Zotit të madhruar se ai hidhrohet. Dhe kjo cilësi është përmendur shumë në Kur'an. Çdo herë në kontekst kur njerëzit bëjnë vepra të cilat janë të ndaluara, vepra të cilat janë të këqija, vepra të cilat janë të dëmshme. E kështu me radhë. Pra Allahu i madhruar është shumë i mëshirshëm. Mirpo, është edhe ndëshkues dhe hidhrohet për veprime, domethënë me veprime të caktuara. Dhe kur hidhrohet Allahu subhanahu wa taala, goditja e tij është shumë e ashpër. Thot Allahu në Kur'an, inna batasha rabbike la shadid. Goditja e Zotit tënd është shumë e ashpër. Thot Allahu i madhruar, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu ash-shadid. Lajmëroj robërit e mi se unë jam falës dhe mëshiruas, dhe se dënimi im është shumë i ashpër. Thotë Allahu i madhruar në hadith kutsi, siç na transmeton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, inna rahmeti sabaqat ghadabi. Mëshira ime ja tejkalon hidhrimit tim. Pra e ka hidhrimin. Edhe pse mëshira e Zotit është më e madhe. Përkundër kësaj ekziston edhe hidhrimi. Pra ne duhet të kemi kujdes dhe të besojmë se Allahu mund të hidhrohet me ne. Kur hidhrohet Allahu? Allahu hidhrohet nëse e kundërshtojmë atë. Dhe duhet ta besojmë këtë gjë. Se shumë njerëz për shembull inkurajojnë veten e tyre për të bërë mëkate të ndryshme duke thënë se Zoti është falës. Është e vërtetë se Zoti është falës? Dhe Zoti është sabur. Çfarë do të thonë sabur? Një prej emrave të bukur të Zotit, sabur, që do të mund ta përkthenim si shumë i durueshëm. Që do të thonë se toleron shumë. Toleron. Allahu nuk i dhrohet më një herë. Mirë, po duhet me pas kujdes të ruhemi, besimtari ka kujdes dhe ka gajle që të mos e hidhroj krijuesin e tij. Sepse nëse arrim deri te ajo fazë kur krijuesi mund të hidhrohet me ne, atëherë domethënë ne jemi në një gjendje shumë shumë të rrezikshme dhe të keqe. Sigurisht. Hoxha ja përmendët se butësia dhe falja Allahut është shumë e madhe se sa hidhrimi i tij, por megjithatë të thatë se ekziston edhe hidhrimi. Çfarë ndodh kur Allahu hidhrohet me dikën? Nëse Allahu hidhrohet me dikën, që më thonë është një punë e vështirë për me, më thonë është do të më bësh shumë keq diçka për me hidhruar. Duhet t'ja ketë tepruar shumë që të fitoj hidhrimin e Allahut. Sigurisht. Mirë, po nëse Allahu hidhrohet me dikë, çka ndodh? Pikërisht. Atëherë me të hidhrohet edhe kafshët, edhe toka, edhe natyra, edhe njerëzit, me atë njeri. Më thonë bëhet njeri pa dëshirueshëm, njeri negativ. Njeri më thonë që zdo askush ta shikoj. Mund thush për shembull prej nga. Ka thënë njëri prej dietarëve të hershëm, ka thënë un kur bëj mëkate, këtë e fërej te sjellja e familjes time dhe e kafshës me cilën u thaj. Si? Si më thonë cilën dot kjo? Më thonë është një sjellje të keqe nga ata. Pse e ndodh kjo? Se Allah, mëkati hidhron Allahun. Nëse hidhrohet Allahu,
nëse hidhrohet Allahu me dikën, në më thonë atër, bën që edhe krijesat të tjera të hidhrohen ma të njeri. Prandaj, kur Allahu e don një njeri, e thirë Gjibrilin dhe thot e dua. Gjibrili thirë me leket dhe i thot Allahu e do filanin, dua jeni dhe ju. Dhe banor të qilit filon të duan atë njeri. Dhe kështu, kur një njeri tjeti dashur në qil, në botën e pastër, pa mëkate, edhe njerëzit e duan atë njeri. Në më thonë njerëzit e mirë, normal, jo njerëzit e shejtanit. Pra ne ka thonë, këti njeriut i përhapet, bëhet i pranushëm këj njerit të njerëzimi. Kjo është, më thonë, për shumë për njerëz të mirë që kemi ndëgju dhe që i do kretë bota, për djetarë të devatëshëm, për njerëz të mirë, për bëmire, se po. E shëfë se, më thonë, njerëz që kur se kanë takuar, dikën, mirë po kanë dëgjuar për të, për punë të ti të mira dhe dunë me shpirtë. Më thonë, kjo është një shenjë se Allahu e do atë njeri. Dhe kundërta, kur Allahu e urejnë dikën, e thirë Gjibrilin, nëse më dhe thotë, unë e urejnë filanin, urejnë edhe ti. Dhe kështu e urejnë edhe banorët e qilit, dhe kështu e urejnë edhe banorët e tokës. Kuptan? Kjo është arsia pse Allahu spandalet që i futet i ka quajtur, Maghdub Alehim. Nuk ka thënë për që në surën Fatiha, i hedhina sirata al-mustaqim, na huzon në rrugën e drejtë, sirata al-ladhina an'amta alehim, në rrugën atyre që i begatove, ghejri al-maghdubi alehim, jo në rrugën e atyre me të cilët të tjerët janë hidhruar. Ska thënë, jo në rrugën atyre me cilët janë hidhruar unë, Zoti, ska thënë, po në rrugën atyre me cilët janë hidhruar, kush, të tjerët. Pse, për shembul, me këta njerës, me këtë popull, janë hidhruar bota? Pse? Pikrështë. është një kulturë në shumë popuj, kur dëshirojnë dikan të cilësajnë si njëri të keqë, në me thanë, i thanë jahudi. Kjo është edhe të ne. A kupton? Pse, se me këta njerës, Allah uspanë më të la është hidhruar. Që do me thënë se nësë Allahu i madhruar hidhrohet me dikë, nëse hidhrohet me dikë, bën që edhe të tjera të hidhrohen ma të. Kjo ndodhë, pra në shumë është rezikshme. Të kemi kujdes që të mos e hidhrejmë Zotin, se nëse e hidhrejmë Zotin, atëhere, më thënë, gjithë shka do të hidhrohet me ne. Po, Hoxh, disa njerës e hidhrojnë Allahun duke munduar të ja bëjnë qefin të tjerve. Kjo është një gabim shumë i madhë, se aji cili kërkon t'i knaqë njerëzit duke hidhruar Allahun, Allahu ka thënë pejgamberin, kush bën kështu, kush vepran, kush mundohet për shembull t'i pajtoj njerëzit duke hidhru Zotin, ata arrin knaqësinë e njerëzve duke hidhru Zotin, Allahu hidhrohet me ta dhe bën që edhe ata njerëz të hidhrohen me ta. Pra, ka bërë një vepër, ka hidhruar Allahun për t'i knaqë njerëzit, por edhe ata do t'i hidhrohen. Nëse ti mundohesh të knaqësh njerëzit duke kundërshtu Zotin me gjunahe, pa. Mos prit asnjëherë që ata njerëz kanë me dasht. Kjo është rregull. Të njëjtit njerëz për të cilët ti ke sakrifikuar gjithçka për me arrit, më thon, që ata të jenë të kënaqur, mirë po e ke hidhruar Allahun. Do të vresh, dhe kjo është në praktik, rregull, është rregull. Nëse disa njerëz mundohesh t'i afrosh, t'arrish më thon, dashurinë e tyre, duke hidhruar Allahun, ta di se ata njerëz kanë me të urrejt nesër. Pse? Se ti e ke hedhru Allahun dhe Allahu ka bërë që edhe ata për cilët ti përkënd e hidhrove Zotin. Për ata, e qatat njëtit njerëz, dhe më thonë, kanë me të lënë baltë dhe kanë mu hidhru me ty dhe kanë me pas me dim të keqë dhe kanë me të akthi, më thonë, të miren që u a ke bëm me të keqë, pse se të miren u a ke bëm me gjunahë. Kjo është rregull, ka thon këtë rregull e ka thon kështu, përmesan, kush kërkon kënaqësinë e njerëzve duke hidhruar Allahun, hidhrohet Allahu dhe bashkë me të hidhron edhe njerëzit të cilëve u a ke bë qefin. Dhe kundërta, nëse ti njerëzve u aprish mirë, po vetëm për mos me hidhru Allahun, Allahu ka më bë që ata njerëz me dash, me thon vallabe filani e kishte pas mirë. Ndoshta në fillim do të ketë një reagim. Mirë, po nëse ti e bën për hir të Zotit, e bën një veprim që njerëzve nuk do t'ju pëlqej, më vonë ata do t'a kuptojnë se ti,
në më thonë ke qenë të drejt dhe kanë me dasht edhe pse në fillim i ke hidhëruar. Pse? Se të ka dasht Allahu, subhanahu wa ta'ala. Hoxh, a vlen kjo vetëm për rastet kur ne refuzojmë të abëjmë qefin njerëzë për shkak të ndalesave të caktuara, apo edhe në rastet kur në njerë disa pun mund t'jen të lejuara, apo mund t'jen vullnetare, por ne me gjitha të shkojmë kundër vullnetit njerëzve? Ja, ja, bëhet fjalë kur, më thënë, mos bëjmë gjunahe. Nërsa për ndryshe, me njerëzit është mirë që ndihmojmë, nëse nuk është mëkat, për shembull, nuk është keq me vabë çefin njerëzve, apo përkundrazi duhet të jemi të sjellshëm, duhet t'ju themi fjalë të mira njerëzve. Në Kur'an, wa qulu lin-nasi husna. Njerëzve thuajuni fjalë bukura. Me njerëzit duhet të sillemi mirë, duhet t'ju ndihmojmë, duhet t'i mëshirojmë me këtë mundësi që kemi. Spaku prandaj ka thënë pejgamberi, mos nënçmo asnjë vepër të mirë, qoftë edhe të takosh vëllain tënd me fytyrë të buzëqeshur. Ti nëse i shikon njerëzit me fytyrë të vrentur, në më thonë ti nuk je i pasjellshëm sipas etikës islame. Ti nuk je i sjellshëm ata. Nëse s'mundesh kur gjë me bë, atëherë spaku buzëqeshur njerëz në fytyrë që të shpërndash energji pozitive. Se ti kur ti je i buzëqeshur, ama kur ti je i vrentur, edhe ata të cilët janë disponumi, u aprish disponimin. Nëse ti për shembull me njerëz me të cilët ta zëm u thon ose punon ose rri bashk ose i takon, je i vrejtur, në me thanë, prishët disponimi në atë mes. Pa dyshim. Hoxh, nëse Allahu hidhrohet me dika, a vjen me njëherë dënimi i ti? Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i dënon njerësit me njëherë, por u jep afat dhe shumë tolerant, dhe u jep shansë që ata të kthehen të kaj. U mundëson atyre që ata të pendohen. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala, faza e parë kur njerëzit bëjnë gjunahe, quhet faza e tolerancës së Zotit. Allahu subhanallahu i lejon këta njerëz që të bëjnë gjunahe, ta shohin se vetë të binden se duhet të kthehen te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Allahu subhanahu wa taala nuk hidhrohet më njerëz. Madje i urdhëron melekët që të mos e regjistrojnë 6 orë. Më thanë mos e regjistrojnë mëkatin. Ndoshta mos po pendohet që të mos shënohet. Mos jeti shënuar fare. Kjo e para. Më thënë, i toleron shumë, prandaj e përmenda se Allahu subhanahu wa ta'ala është sabur, më thënë, shumë i dërueshëm, më thënë, nuk vepron, më thënë, është i but, është i urt, më thënë, është i mëshirëshëm, shkaku i mëshirës së tij ai nuk e dënon më njerë më katarin, i e pa fat. Nëse kjo, dhe më thënë, nëse njerëju nuk mendon fare, nuk i shkon mendja, që të braktis gjunahet e ti, por vetëm thellohet më tepër e më tepër, thellohet në kundrështime ndaj Zotit, në punë të këqija, punën e keqe e kalon, pas e kalon në gratë më të rëndë, deri sa se prarqyës e mëkatet, më thane, kanë këtë rol, që njeri unë të futin sa më thellë në, deri sa të qenë të mëkati i mëkateve që është mos besimi. Pra ne mëkatet janë shkallët që të qenë deri ku. Ku është stacioni i fundit të mëkateve? Mos besimi. Dhe nëse dikush, do të thonë, nuk i flet ndërgjegjja e tij asnjëherë për pendim, nuk i intereson atij fare e hidhron Zotin apo nuk e hidhron, nuk e brengos fare, do të thonë, kjo punë atë, atëherë Allahu s'po vjen faza e dytë, mas tolerimit të Zotit ose mas lëshimit petë, themi, që Zoti ja bën mëkatarit, vjen faza tjetër që quhet faza e hakmarrjes. Nëse Allahu subhanahu wa ta'ala hidhrohet me dikan, atër se cilin mëkatar, në me thonë, e fundos në një denim që është adekuat për ta. Në thonë, mëkatarët se mëkatët janë të lojve të ndryshme. Në thonë, nëse vjen faza e ndëshkimit e Zotit, për shkak të asaj që, në thonë, e ke hidhruar atë, atëherë, në me thanë, se cilit mëkatar i vjen, ashtu si që di Zoti me e dënu. Prandaj, lutja më e keqë është me dënu Zoti, ashtu si që meriton, mi thanë. Kjo është, më thanë, kjo është një, pëse se Allahu subhanahu wa ta'ala, dikujt për shembull, mund t'i humbet familja, dikuj pasuria, dikuj ndonjë fatkeqësi, dikush mund të ketë probleme të natyrave të ndryshme. Mirë po, ajo që është më adekuate për atë mëkatar, Allahu subhanahu wa ta'ala ja çon atë dënim. Prandaj, dënimet e ndryshme, problemet e ndryshme,
fatkeqësitë ndryshme në tokë janë rezultati gjunaheve të njerëzve. Prandaj gjunahet e sjellin hidhrimin e Allahut. Hidhrimi i Allahut subhanahu wa taala e sjell dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj duhet me pas shumë kujdes që të mos arrijm se Allahu subhanahu wa taala na jep shumë afat, na jep shansa të panumërta. Çdo ditë në cilën lind dielli është një shans e re për ne që t'i kthehemi Zotit dhe të hapim një faqe të re me Zotin dhe kurdo herë që ti je i gatshëm për ta bërë këtë, Allahu subhanahu wa taala të pranon. Mirpo, nëse më thon njeriu nuk e ka këtë mendim fare, nuk e vret mendjen e tij për t'u kthyer Allahu subhanahu wa taala, do ta gjej më thon dënimin të cilin e ka merituar si rezultat të hidhrimit Allahu subhanahu wa taala. Mund na mashtroj hoç ky afatizëm, përderisa dikush mund të bëjë mëkate, por nuk dënohet më njëherë. Ky afatizëm mund ta mashtroj atë se të vazhdoj akoma me mëkate sepse dënimi nuk po vjen. Sigurisht. Ktu është pastaj se ti nuk e di. Ne nuk e dim se kur mund të vi dënimi Allahut. Ne nuk e dim. Dhe përderisa nuk e dim, roli i shejtanit këtë rast është me dhëna fat. Me ta mbush mendjen se ka kohë. Prandaj një prej shenjave të devijimit të njerit është me mendu se ka shumë kohë të gjatë për me vazhdu me mëkate. Ndërsa besimtari e shet kundërt. Besimtari e shet sikur se çdo mëkat të cilin e bën ai mund të jetë i fundit që mund ta bëj. Më thonë në kuptimin e ardhjes së dënimit dhe rrezikut që i kanoset nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Dhe roli i shejtanit është të suifi siç quhet, domethënë dhënia e shpresës se çdo herë ka kohë. Zaj, prandaj tani për shembull shumë është e përhapur të njerëzit që thonë se, më thonë kur të plakem unë do të bëj, do të shkoj në xhami, do të lloj disa gjëna tash. Ti prietë kënaqësit për të risa jam sa jam miri. Mirë, e kush të garanton ti se pikëspari këtë mendim do ta kesh në pleqëri? Kush ta garanton këtë? Se njeriu është me disponim. Ato që e mendon sot, kush garanton se mas 5 viteve ose 10 viteve ose më shumë ose më pak do ta mendosh të njëjtën? Pra ndryshon gjendja brendshme. Absolutisht ndryshon brenda njerëzve dhe do të vi koha kur ti absolutisht nuk do të mendosh ashtu. Kjo e para. E dyta, kush të garanton ti se ti do të kesh aq kohë? Më thon ti nuk e di kur ke më vdek, nuk e di kur çka do të ndodh. Kush të garanton se ti do të jetësh aq gjatë që një herë ti përjetosh krejt kënaqësitë? Edhe ti po e shkrit gjunat, pastaj kur të vi momenti e treta, njeriu asnjëherë nuk e ndin veten se më thon është më në fund, më nuk ai nuk është më jeta për të. Jo. Njeriu, më thon, për shembull, ata që i kanë bë 50 vjet, për shembull, që i kanë mbush 50 vjet nga jeta e tyre, ata mendojnë se janë 30. Po. Se njeriu nuk e përjeton se është plakur. Prandaj për një 20 vjeçar, 50 vjeçari është plak. Me po kur të bëhesh 50 vjet ti duket sa i 80-90 vite që i ka, ajo është plak për ti. E kështu me radhë. Po kjo është bindja, kështu njerëzit i perceptojnë gjërat. Prandaj duhet, më thon, nëse dëshirojmë të shpëtojmë, duhet të marrim hapa shumë të shpejt. Duhet të vendosim aty për aty që ti lëm mëkatet dhe të fillojmë të kthehemi ka Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo nuk nën kupton që ne ta lëm dynjan. Nuk në kupton që, por mirë po, kënaqësi tona ti kanalizojmë. Kënaqësi tona, të mundohem e ti, përmbushim ato, ushqejmë kënaqësit në bas të ligjeve që i ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Po, sigurisht hos për këtë çështje do të flasim edhe në pjesën e dytë të këtij emisioni, por fillimisht bëjmë një shkputje. Të nderuar teleshikues, qëndroni me ne, rikthehemi pas pak çastësh. Atëherë të ndërruaj të rishikues, jemi në pjesën e dytë të emisionit Vepra të Urryera, në cilin sonte me Hoxha Akim Bekirin po flasim për mënyrën se si të ikim hidhërimit të Allahut. Hoxha përmendët se dënimi Allahut nuk vjen me njerë, ka një afat caktuar, nuk vjen me njerë pas zynareve. A mund të adim ne kur Allahut është i hidhëruar me ne? A mund të adim do njerë këtë gjë? Se cilin njeri du të shikoj gjendjen e ti? Du të shohë se, dhëmë, si e tonë. Du të shohë se, du të rishikojnë ndërgjegjen. Për shumë, kur ndale dhe mendonë, a i fletë ndo njerë vetë vetës për të penduar. Nëse dikush, për shumë, fare nuk mendonë që të drejtojt dhe të uvëzot në rrugë të drejtë.
që t'i kthehet Zotit. Në më thënë, nuk i ka këto mendime. Kjo shenjë se Allahu i madhruar është, ka filluar të hidhrohet me ta. Sa i nuk mendon për t'u penduar. Kjo është shenjë. Pra ndaj shenjë është, nëse të brengosin mëkatet, kjo është shenjë e mirë. Sa ajo breng, ajo ndërgjegje që të breng, për shkak të gabimeve që i bën, nëse e ke këtë ndërgjegje, atër ende ke zemër dhe ende ke iman dhe ende ke jetë. Nëse kjo është dukur, atër kjo është shenja se Allahu subhanahu wa taala nuk më thanë pret prej teje të përmirësosh. Dhe kjo është faktikisht ke hyrë në fazën e dytë, në fazën në cilën Allahu subhanahu wa taala fillon të hakmerret. Fillon të hakmerret. Prandaj shumë është më rëndësi njeriu që ti flet vetvetes, më thanë vazhdimisht, më thanë ta ushqej atë mendimin se duhet të pendohet. Duhet të braktis disa mëkate kështu më radh. Po, hoz nëse ndjejmë se tolerimit dhe faljes së Allahut i ka ardhur fundi dhe se ai është i hidhruar në ne, çfarë duhet bëjmë? Në raste kur veçë vërejmë se e kemi tepruar me gjunahe, duhet të gjejmë një mënyrë për të kthyer te Allahu. Duhet ta gjejmë dikë që po e them kështu simbolikisht, i cili do të na kthejë te Allahu subhanahu wa taala. E tash kush mund të jetë ai? Asnjë. Prandaj nëse duam të ruhemi nga Allahu, duhet të ikim drejt Allahut. Siç e ka përmendur Allahu në Kur'an, "Fafirru ila Allah." Ikni te Allahu. Nga kush? Nga dënimi i Allahut. I vetmi tek i cili ik njeriu, se zakonisht i kur frigohesh prej njerëzve, prej dikujt shkon te dikush tjetër, i cili mund të ndërmjetësoj tek ai, ose që është shumë i fortë. Po. Dhe mund të të mbroj. Sigurisht. Ndërsa nuk ka askush që mund të të mbroj nga dënimi i Allahut përveç Allahut. Prandaj besimtari duhet të ikë drejt Zotit, duhet të kthehet te Allahu për të mbrojtur nga Allahu dhe dënimi i tij. Don kjo është puna që duhet ta bëj secili. Të ikë te Zoti, të kthehet namazit, të kthehet lutjeve. Të shpreh, më thon se fazat e para të pendimit të njerit janë lutjet e shumta. Namazi, sejdja, dhikri, lutja sidomos e përmendëm se Allahu subhanahu wa taala e do njeriu i cili lutet atij dhe nuk e do ata i cili lutet. Sigurisht. Dhe të përmendim, domethënë me shpirt, të themi o Zot. Për shembull për lutjeve më të bukura ose kërkimit faljeve, lutjeve të pendimit. Lutjeve të istigfarit më të bukura janë lutjet që ne ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Dietarta e këshillojnë që mëkatarit ta recitojë këtë lutje vazhdimisht. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sanat abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Çme thon Zoti im, Allah o Allah, ti je Zoti im, nuk ka zot që meriton të adhurohet përposht teje. Më ke krijuar mua dhe un jam robi yt, dhe un mundohem të qëndroj marrveshjes dhe premtimit që ma ke dhënë. Aq sa kam mundësi. I pranoj të mirat që mi ke dhënë dhe e pranoj se kam bërë gabime. Dhe kërkoj mbrojtje nga sherri që e kam bërë. Më fal mua se vërtet nuk ka kush që e fal për pas teje. Më thonë këtë janë fjalët më të bukura, prandaj quhet sejidul istighfar. Më thonë të shprehim nevojën tonë për Allahun, për faljen e Allahut. Dhe çka është më interesant, Allahu subhanahu wa taala, njeriu i cili kthehet pas gjitha xezave që i ka pa, nëse kthehet me zemrën e tij, me shpirtin e tij, me sinqeritet, kjo është kushti elementar. Allahu subhanahu wa taala jo vetëm që e pranon, jo vetëm që e pranon, po Allahu i madhruar gëzohet aq shumë me këtë njeriu, ashtu si që ka përshkruar pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, sikur se njeriu i cili e gjen devën e tij me ushqim
pasi që e kishte e humbur në shkretë të tjerë. Pra Allahu gëzoi, jo vetëm që të pranon, po. Nuk është puna vetëm të pranon Allahu, të pranon edhe ajë sikur kërë tjerë. Allahu gëzohet shumë nëse dikush e le rrugën, se Allahu spantara nuk na ka krijuar për të na dënuar. Allahu na ka krijuar për të na shpërblyer. Mirë, po nëse dikush nuk e do shpërblimin e Zotit dhe vendos që të bëhet i tharë i shajtanit, atëherë ai e ka, domethënë, çështjen e dorë. Mirë, po nëse dëshiron të kthehet Allahu, e pranon. Kur e pranon? Domethënë çdo herë e pranon. Në atën ditën, prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e shtrin dorën e tij gjatë natës që të pendohet mëkatari i ditës. Gjatë natës Allahu t'jep mundësi. Sa gjatë natës që ti të bësh pendohesh për mëkatet që ke bërë gjatë ditës. Dhe Allahu e shtrin dorën e tij të pendimit gjatë ditës për të penduar tek ai mëkatari i natës. Do thonë non stop. Po. Shansën e ke për të kthyer te Allahu subhanahu wa taala. Po. Hoxh, ky kthim a është vetëm për mëkatet e vogla apo vlen edhe për këto vepra të urryera për të cilat ne kemi folur tash 26 javë, sepse dikush duke na dëgjuar gjatë këtyre javëve mund të thotë, po un kam bër këtë vepër apo atë vepër të urryer dhe për mua mund të mos ket falje. A vlen falja për të gjithë edhe për ata të cilët kanë bër vepra që madje mund të jenë nga më të urryera tek Allahu? Më thon pendimi, më thon i përfshin të gjitha mëkatet. Thotë Allahu i madhruar në Kur'an, Qul ja ibadija alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmetillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Thuaj, o robërit e mi, të cilët e keni tejkaluar, e keni stërngarkuar veten me mëkate, mos e humbni shpresën e mëshirën Allahut, se Allahu i fal të gjitha mëkatet. Allahu fal. Kur Allahu e fal shirkun, që është mëkati të gjitha mëkateve, Allahu i fal edhe mëkatet tjera. Allahu është mëshirshëm, vetëm kërkohet prej teje sinqeritet dhe vullnet për t'u kthyer Allahut. Në momentin që, për shembull, shpesh herë disa prej njerëzve thonë unë dëshiroj të pendohem, mirë po kam bërë, për shembull, kam bërë vrasje. Po. Kam bërë vrasje dhe nuk mund t'ja kthej, çështë t'ja kthej atij njeriu. Ai ka shkuar, ka pasur para shumë viteve. Ti nëse pendohesh sinqerisht Allahu subhanahu wa taala, Allahu të pranon. Absolutisht, nëse, vetëm se pendimit mos jetë formalisht, pendimit jetë me shpirë dhe me zemër. Dhe ka përmendur pse më rasti atë njeriu i cili ishte vranë 99 veta dhe dëshironte të pendohej. Dhe shkoi e pyeti një priv dhe ai tha s'ka pendim. Për ti dhe e vrau edhe atë dhe u bën 100. Përderisa një njeriu i ditur i tha, "Po ka pendim, po duhet që të largohesh nga ky vend." Dhe Allahu e pranoi këtë njeriu, i cili ka bën 100 vrasje. Pra, pendimi i ka djert e qelura gjithë një, deri sa nuk linë djeli nga përendimi. Kur që fa që djeli nga përendimi, kjo shenja e madhe, kjo medit kur deli në qesha, mas kësaj ma nuk linë pendimi. Bo, edhe kur është duke dalë shpirti, në atë moment nuk ka pendim. Për ndryshe, të gjitha momentet, sekondat e jetës, janë shanse për të këthirë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe njeri u nuk duhet të mendoj se s'ka falje për të kushë. Mi afton që tjeti sinqerë dhe të kthejet Allahu subhanahu wa taala. Sepse si thash, aji cili nuk, se nëse mendon dikush për shumë se s'ka falje për ta, kjo është mendimi keq për Zotin. Sigurisht. Aji që se lutë Allahu, ose ka mendim të keq për Zotin, s'ka shpresa fare në mëshirin e Zotit, ose është mendje madhë, po. Si që përmenda. E tash, më thonë, as njëra atje, prandaj, mos e mashtroj shejtanit dikon se ka bërë shumë vepra të këqija, ka bërë shumë vepra të këqija dhe s'ka mundësi të pendohet, jo. Nëse ti pendohesh sinqerisht Allahu subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala ta mundson ta pranon pendimin dhe Allahu subhanahu wa taala kënaqet. Dhe është këtu një çështje shumë interesante, për të hidhruar duhet shumë me bë për me hidhruar Allahun. Po çfarë do? Për ta pajtuar Allahun subhanahu wa taala. Këtë desha ti pyesot, çfarë do? Allahu subhanahu wa taala pajtohet shumë shpejt. Allahu dëshiron na shpërblej. Allahu dëshiron na fal. Allahu dëshiron që ne të kthehemi tek ai. Dhe këtu nuk ka për shembull, digo, mjafton një sejdë e sinqert. Do të thonë, me marr abdes se preferohet kur njeriu bën kur pendohet njeriu, të merr abdes dhe të fal dy rekate namaz. Do të thonë, nëse ti e ke zemrën e pastër, qëllimin e pastër, sinqeritetin e ke në nivel, dhe nuk ke ndonjë interes anash,
thjesht dëshiron t'i kthesh Zotit tënd, t'i lësh disa punë të këqija. Allahu subhanahu wa taala ti ta pranon bindimin. Kjo është nuk ka garancë më të fuqishme, vetë Allahu subhanahu wa taala garanton se nëse njeriu pendosin gjithë. E tash për shembull se dietar për shembull me që jemi te pendimi, po. Dietar kanë përmend tre kushte që se nuk pendohet ai që se lën mëkatin, apo? Duhet ta lëm mëkatin, të vendosim se kjo është pjesë e sinqeritetit, vendosim mos kthehemi të ai mëkati në të ardhmen, domethënë ta lëm mëkatin në vend, të vendosim domethënë që të mos kthehemi. Mirë, po parashtrohet pyetja për shembull nëse dikush mëkati i tij është një padrejti që ka bërë dikujt tjetër. Atëre jep maksimumi për mja këthi hakun. Mm-hmm. Kjo i shtohet. Po. Në raste kur njeri së mund të arri këta, mjafton të pendohet Allahu subhanahu wa taala. Allahu edhe të bëj veprat mira, sa ma shumë, se Allahu subhanahu wa taala dhe t'ja mbush ati që është bërë padrejti, më thonë dhe t'jetë Allahu subhanahu wa taala i cili mund të garantoj për ty ditën e kiametit, se njerëzit të cilëve ju ke bërë padrejti mund të kërkojnë të drejtat e tyre ditën e kiametit. Jo mund të kërkojnë, por do të kërkojnë gjithsesi. Dhe Allahu subhanahu wa taala është ai i cili mund të t'ju jep nga mirësitë e panumërta të Zotit që i ka, mund t'ju jep atin derisa ata të kënaqen dhe ta shpëtojnë njerin i cili është kthyer te Allahu subhanahu wa taala me sinqeritet dhe me zemër të pastër dhe ka filluar që të bëj punë mirë. Dhe kjo është pendimi i vërtet. Pendimi i vërtet është mu pendu te Allahu, mi fal dyreqate dhe jo me u kthy në avazin e vjetër, por ta ndryshojmë jetën, bëhemi të mirë, ta adhurojmë Allahun dhe të bëjmë sa më tepër punë mira dhe të jemi të bëjmë gara për me bë punë mira, më thon sa më shumë dhe të jemi të parë në punë të mira. Ashtu siç kemi qenë për shembull shumë të shkadhët në shkeljen e kufive të Zotit, bëhemi të tillë, më thon në nxitimin për me bë punë mira dhe për me u kthy Allahut subhanahu wa taala. Pra hoz për të pajtuar me Allahun nuk është se duhet kaluar një kohë caktuar vetëm në adhurime dhe vetëm në dhikr, në pendim, dhe tek pas një kohë caktuar pastaj të presim pajtimin, sikur se ndodh ndonjëherë prindrit me fëmijët kanë bërë ndonjë sherr më të madh dhe ai pajtimi paksa zgjat, është një lloj dënimi, një lloj kohë më e gjatë e pajtimit. Jo, nuk ndodh ndonjëherë, nuk ndodh më një herë ai pajtim. Sigurisht. Por nuk është kështu me Allahun. Nuk është kështu me Allahun. Sado se kemi bër vepra të këqija, sado se ka zgjatur ajo periudhë veprave tona të këqija, megjithatë ne mund të kërkojmë më një herë pajtimin e Allahut. Po, dhe Allahu pajtohet më një herë. Më një herë pajtohet. Dhe shumë njerëz, edhe këtë desha ta them vetëm, shumë njerëz nuk kanë guximin dhe vështirë kanë ta marrin hapin për mua. Dhe e ndin një lloj frike dhe stresi, sikurse për shembull një krasje, megjithse me Allahun është ndryshe. Për shembull kur një fëmijë që ka dëgjuar që ka bërë një gabim dhe pret tash të takohet me prindin i cili e ka qortuar dhe e ndin një stres dhe në momentin që takohet me prindin, ose ta zëm një punëtor me drejtorin e ti që ka bën një lëshim të madhë, dhe aj stresi që e ndin për para se mu taku, pastaj nëse të pret mirë për shembull aj drejtori ose prindit, të themi, e ndin një lehtësim në shpirt, që aj, më thënë, ma mirë ndjehet, ma mirë se sa që mund të përshkruat, apo? Sigurisht. Një flat në zemër, në shpirt. Kur ta falë, në më thënë, duket sigur se e ke larguar nga shpina jote një barë shumë të madhe. Shumë e vërtet. E kështu duhet ta mendojmë, në më thënë, largimin e barës e mëkatëve, duke u kthyer Allahut subhanahu wa taala. Që ditën e gjykimit, kur të dalim për para Allahut subhanahu wa taala, të ndimat fladin dhe qetësin shpirtërore si rezultat i largimit të gjunave, sepse mi kthyer te Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala mjafton që ti lutesh, ti kthehesh dhe kjo është e tëra që kërkohet prej teje për me ta falë Allahu subhanahu wa taala dhe për të qenë i kënaqur me ti. Tërhoze, këtu është fundi i kësaj serie të emisioneve Vepra të Urryera, duke qenë shumë mirënjohës për kontributin tuaj dhe trajtimin e këtyre temave kas nevojshme. Faleminderit që ishi në këtë emision dhe në këtë seri emisionesh. Faleminderit edhe juve. Atëherë të nderuar teleshikues, duke shpresuar që të kemi përfituar nga gjitha ato që u than në këtë seri emisionesh Vepra të Urryera, këtu do ta përfundojmë këtë seri emisionesh për t'u takuar sërish në emisione të tjera të radhës. Deri atëherë, selam aleikum dhe miropafshim. Mm-hmm.